absolutisht harrorjale, kisha me thonë, këshërëni. Po shkon të u bo maharrar e maharrar gjendja. Nuk po ma kop truni, me dis Prishtine jena. Qëre ka du të me i, mos i po qa bërq. Komuna jene i Ankune jatë? Përç dhe dit? Për e zonja me kolic. Absolutisht e të mërshme. Rruga kënë gjendjen ma të keqe që e kumpo në i herë pëj që ju mbo gazetarën e do me thonë. Ej, ju njoftoj me rrugën ma të mërshme, ma të keqen, ma kisha me thonë një prej rrugëve që është e shtirë me u gjetë edhe në Google. Me lyp worst street in the world, nuk besoj që mund është me gjithë nej qësi rrugë që gjendet në rrugën Kadri Bajre, as rrugë si kësha thonë kësoj, në Prishtinë. Qëreni ku jena njerës, spitali është një 300 metra largë, hyrja spitalit, absolutisht harrorjale kisha me thonë, qëreni njerës ka ju bjen, do me thonë, jenë 5-60 shpia. Këqërën e ndërtimin këto. Këqërën e, do me thonë, nuk është rrëthume heq. Nas ne anë nuk është kufizume. Këqërën e gjendjen. Unë jem Emir Dervishulli, jem banuri kësoj lojgjës këtë naltë. Që so është kështo? Që një 6-7 mujnë një vetë po. Pe kur ka fillu ndërtimi, këtë morë ndërtimi naltë, dhe me thona këtë rrugë e kina financu vetë, e kina shtru vetë me budget ma ollës tënë, me asfalt, dhe me thonë shije që mbet pak asfalt pejt kalumbës, po ta shqysh peshetje dhe vetë, bërim ke po gjithë shka, më ke rrugë është të të mërshme. Komuna i ne Ankune jatë? Përç dhe ditë, i kom thirit edhe në telefon t'i tregaj, përç dhe ditë, lajmrujna këtë ma olla se na bashkëpunujna me telefon, dhe me thonë që i thujna me lajmru. Me gjithë në keni folë? Me cilin? Është zyra emergjente komunale e Prishtinës. Zyra emergjente, çaj u ka thonë, çaj u kanë thonë ata? Çaj lajmërojnë inspektora, tash vin, jam dalë çdo komplet 2-3 orë kërkosor. Për çdo ditë, për çdo ditë këto dëmtuan makinat, nuk e di. Është problemi që edhe për njerëz, këto janë fëmia, shkojnë në shkollë, shkojnë në market, shoktat janë të hapta, këto e kalon pa rrefeku, këto afrohet fëmia, bjen poshtë, lënduhet, s'ka kurfar sigurie. Absolutisht, nuk di kjo është shumë e tmeshme. Këto Albian dhe shkon, po shkon të u bo maharrar e maharrar gjendja. Pa... Kjo është standard i ri i të merret, standard i ri i horrorit njerës. Qëre. Qëre zonja me kolic, absolutisht e të mërshme. Qëre bre, qatë gumë, veç këqëre gumën ku e kanë shti, qëre po fleqët, nuk po ma kopë truni, me disë Prishtine, o njerës. Me disë Prishtine jena. Kësëre rrugën, ku ka rado me thonë edhe shenja. Ej, pa komend, unë s'po di asë që ka me thonë. Plus me kertë naltë, po me hi me Peugeot temë kënej, imagineje. Qëre ka du të me hi, mos i po qa bërq. Gjdo dy mujë du të me hi në në vim kjerë. Si du sa shumë, po nuk i qa banë, nuk merë përgjësi kërkosh. Hajde tash të... Drejtori investimeve kapitali Grenor Xhaferi, përgjithësi e cilit është çaj rrugë tek qyrum çka kam në fond. Përshëndetje Grenor, çish je? A je mirë? Çish po kalon? Rruga ken gjendjen më të keqe që e kumpo në herë pe qiu mbo gazetarën, e domethën, nuk kumpo gjendje më të rënd se çaj. Unë e kum prit në pal para 3 javëve. Okay. Domethën të çasoj rrugë. Kum kërku prej atyre sepse prona është private. Domethën janë tre pronar. Në qatë rrugë që janë pronar të rrugës, i kemi edhe anë. Domethënë pronë private. Pronë private. Okay. Rrugën e kanë shtruar ata vetë. Domethënë më herët e kanë shtruar vetë. Tash në ndërkohë na kemi një vazhdim të ndërtimit të objekteve banesore, cilët normalisht nuk kanë rrëfume. Nuk patën as rrëfum. Ato janë pjesë e inspeksionit, cilën inspeksioni duhet me një kur ksa rrëthoi edhe këto. Po çka po duam të thonë që e prishin edhe pjesën e infrastrukturës në pjesën e sipërme. Okay. Pjerësia është e madhe.
Për pak zhavër nuk e kena lion, do më thë një shia aty ta bon zhavërën, këm kërku që s'poku me pas pëlqim të prënorve, që na me hi me kub za me trajtu qatë hapsir, deri në një situatë tjetër. Nëse na nuk e kena një pëlqim të prënorve, egzistus, pavarësisht që është rrugë egzistuse, na muj me u padit prej prënorve, sepse hymë në një situatë... A keni marë pëlqim prej prënorve? Na kena kërku prej sepse problemin kryeson, në fakt jenë konë tre banor, jenë qëta. Do më dhënë, qëta Fatos Dervishaj, po? Shukri e Bytyqi, edhe një Gjoka, diçka. Okay. Rruga, realisht, do më thënë, kur po flasim për parcele... E këta, apo bujnë probleme, do më thënë, qëta realisht, tëre... Realisht, na tash, na për që ato kemi kërku prej qytetarve, këtu mi morë qëtë trinë në shkrime, okay. A jetu më kuptu që na me pas mundësin me intervenu, me fillu me kubë, zase një intervenim tjetër i përkëshëm. Qëfar masa mirë në kësi raste? Masa në kësi raste, na me pas veç një pëlqim të prënorve, do më thënë... Nuk besoj që e bujnë problem prënorve. Falë, jo, pëlqim të përkëshëm, kërkush s'pi thët prënën me tjetërsu. Po. Do më thënë një pëlqim që komuna me hy, me regullu... Sa reagoni? Na reagoj me njëherë. Unë e muj me thonë, në momentin që banort e kanë, unë me një kontrat të intervenimeve emergjente me një herë shkoj në tros. Po thonë, me një herë, 2-3 dite, mrena 2-3 dite. 2-3 dite, nëse marim pëlqimin e zonë. Që to komplet, me raport, do me thonë që mrena 2-3 dite, masit i mërni në nënshkrimet. Veç në na bi nënshkrimet, në nënshkrim në nevojitet me thonë që mundi me ndërhy, na nuk dojmë kompenzim në ndërhyrje, por nuk e tretërsojmë pronën. Na kena me këqyr me kontaktu me këta njerëz, me siguru në nënshkrimin, në rrasë se hipotetikisht mujnë me bone i farë problemi këta, që dyshoj, për shkak se po gjendjen e rrugës, kështu që 2-3 dit na tha që ko me reagu, 2-3 dit masit siguruon në nshkrimet, kështu që nëse ju pëlqen që abë ju pëlqen kontenti jem, hajtë një follow bërën paculli, me që të emër më gjenin kitë platformat e mundshme, krejt kontenti jem publikot në nacionali emër me cilin pashtu mërimin a gjithë në krejt platformat e mundshme. Hajtë Albion.